Një nga projektet më të rëndësishme të realizuara vitet e fundit në qytetin e Vlorës, i cili kishte për qëllim rivitalizimin e zonës së njohur si Parku i Pavarësisë në zonën e Skelës, po përballet me një situatë shqetësuese degradimi. Investimi që synonte të krijonte një hapësinë moderne dhe të gjelbër për qytetarët dhe turistët, duket se po humbet vlerën e tij për shkak të mungesës së mirëmbajtjes dhe kujdesit të vazhdueshëm. Në disa pjesë të parkut vërejnë dëmtime të dukshme në elementë të ndryshëm të infrastrukturës. Një nga problemet më të dukshme është gjendja e pemëve të mbjella gjatë projektit të rikualifikimit, një pjesë të cilave tashmë janë tharë. Kjo situatë tregon mungesë të mirëmbajtjes dhe të kujdesit për gjelbërimin, duke sjellë jo vetëm një pamje të zynë për parkun, por edhe duke ulur funksionin e tij si një hapësirë rekreative për qytetarët. Përveç gjelbërimit, dëmtime janë konstatuar edhe në element të tjerë të parkut. Pllakat dekorative të shatërvanit si dhe pllaka të ndryshme përgjatë shëtitores janë dëmtuar apo lëvizur nga vendi i tyre. Në disa zona këto dëmtime krijojnë edhe vështirësi për qytetarët të cilët kalojnë në park, duke rritur shqetësimin për sigurinë dhe mirëmbajtjen e hapësirës publike. Nëse situata vazhdon të mbetet pa ndërhyrje, ekziston rreziku që degradimi të përhapet edhe më tej dhe investimi kryer pak vite më parë ta humbas plotësisht funksionalitetin dhe vlerën e tij. Një park i projektuar për të qenë një nga pikat më të frekuentuara të qytetit, rrezikon të kthehet në një hapësirë të dëmtuar dhe të neglizhuar. Shqetësimi për gjendjen e parkut shprehet edhe nga vetë qytetarët të cilët frekuentojnë çdo ditë këtë hapësirë. Ata thonë se parku është një nga vendet ku familjet dhe të rinjt kalojnë kohën e lirë, por gjendja aktuale po e bën gjithnjë më pak tërheqës. Sipas qytetarëve, mirëmbajtja e vazhdueshme është thelbësore për çdo investim publik, sidomos për hapësira të tilla që përdoren çdo ditë nga komuniteti. Ata theksojnë se nëse institucionet nuk reagojnë në kohë, dëmtimet mund të shtohen dhe riparimi i tyre më vonë do të kërkojë edhe më shumë fonde. Patjetër, që duhet të mirëmbajmë, po. Varet. Unë sjetoj këtu, ka marrë një kesh, po mirë s'është. Duhet merren masa të rregullohet. Dëmtimeve nuk u ka shpëtuar as këndet e lojrave për fëmijë. Pajisje të ndryshme në këto hapësira janë dëmtuar, ndërsa në disa raste mungojnë elementë të sigurisë. Vetë fëmijët që luajnë në park tregojnë se disa nga lodrat nuk janë më funksionale si më parë. Prindrit shprehen se këndet e lojrave duhet të jenë ndër hapësirat më të sigurta dhe më të mirëmbajtura në një park publik, pasi përdoren kryesisht nga fëmijët. Sipas tyre, neglizhenca në këtë drejtim mund të krijojë rreziqe të panevojshme. Janë pak të prishura. Janë shumë prishura. Po lebi bashkia këta korruptuari. Po vim. Po vim dhe me shkon dhe me familje. Një sekond kalojmë. Çfarë kërkoni më shumë si fëmijë? Të na rregullohet. Po, të na rregullohet. Ne si për shembull nuk kemi një park ku të luajmë apo një fush futbolli. Ne kërkojmë dhe zonjë shkretare të bashkisë apo dhe bashkisë që të bëjnë një fush futbolli. Sepse edhe ne fëmijët lozim në rrugë, apo si për shembull, në lagjin tim atje parkojnë makina trotuare dhe nuk kemi ku vejmë, kalim në rrugë. Sa? Si për shembull ato lërshiset nuk janë. Po disa janë prishur. Po bëjnë intervistë. Janë të prishura? Po. Janë shkatruar? Po. Duhet ketë më shumë lodra dhe. Po. Mi mirë këtu, përveç është me rër. Po çfarë duhet ketë më shumë? Zhabor. Gjitha lodrat, duam që t'i rregulloni. Se duam dhe ne të argëtohemi. Në një kohë kur situata po bëhet gjithnjë më shqetësuese për shkak të dëmtimeve në këtë investim relativisht të ri, Bashkia e Vlorës duhet të ndërhyjë për të rikthyer funksionalitetin e parkut. Bashkia e Vlorë dhe ndërmarrjet në varësi të saj, si ndërmarrja e pastrim gjelbërimit, si dhe ndërmarrja e shërbimeve publike dhe ndriçimit, duhet të marrin masa konkrete për riparimin e dëmtimeve dhe mirëmbajtjen e vazhdueshme të parkut. Qytetarët shpresojnë që ndërhyrja të jetë sa më e shpejtë, në mënyrë që Parku i Pavarësisë të rikthehet sërish në një hapësirë të denjë për komunitetin dhe vizitorët e qytetit. Ky park jo vetëm që përfaqëson një investim të rëndësishëm për Vlorën, por është edhe një nga vendet ku qytetarët gjejnë pushim, argëtim dhe një mundësi për të kaluar kohën në një ambient të gjelbër dhe të qetë.